Barometri Ballkanit ka publikuar së fundmi disa të dhëna mbi situatën e bizneseve në Shqipëri dhe në rajon. Për këtë studim, anketa për botimin e vitit 2025 është kryer me 1216 kompani në të gjitha ekonomitë e Ballkanit Perëndimor. Një nga indikatorët kryesorë analizon pengesat me të cilat përballen bizneset në përpjekjet e tyre për rritje dhe zhvillim të mëtejshëm. Një ndër faktorët që pengon avancimin e bizneseve janë taksat e larta dhe në disa raste të paparashikueshme. Nëse flasim për situatën në Shqipëri, rezulton se 7.2% e bizneseve nuk po arrin të përparojnë për shkak të këtij problemi, një shifër e barabartë me mesataren rajonale. Ndërkohë, problemi i taksave paraqitet më i theksuar në Malin e Zi, ku 8.6% e bizneseve raportojnë vështirësi në këtë drejtim. Një tjetër faktor pengues është infrastruktura publike e pazhvilluar, si për shembull cilësia e rrjetit të transportit. Mesatarja rajonale për këtë tregues është 6.1%, ndërsa në Shqipëri infrastruktura përbën problem për 5.9% të bizneseve të anketuara. Sa i përket administratës dhe institucioneve publike jo efikase, të dhënat e barometrit të Ballkanit tregojnë se 6.3% e bizneseve shqiptare e konsiderojnë këtë faktor si pengesë për zhvillimin e tyre, shifër që përkon me mesataren rajonale. Gjithashtu, paqëndrueshmëria politike mbetet një tjetër problem me të cilën përballen bizneset. Në nivel rajonal, mesatarja për këtë tregues është 6.2%, ndërsa në Shqipëri, vetëm 5.5% e bizneseve të anketuara e shohin këtë si një pengesë. Përqindja më e lartë në rajon regjistrohet në Bosnjë-Hercegovinë, ku situata politike duket se ka një ndikim të ndjeshëm në ecurinë e bizneseve. Një nga problematikat më të fundit sociale në Shqipëri është emigracioni i moshave të reja, i cili natyrshëm sjell mungesë të fuqisë punëtore. Sipas të dhënave të barometrit të Ballkanit, 6.8% e bizneseve konsiderojnë këtë fenomen si një pengesë të madhe, një shifër sërish në nivelin e mesatarës rajonale. Nga ana tjetër, problematika më e madhe për bizneset shqiptare mbetet ekonomia informale dhe konkurenca e padrejtë. Për këtë faktor, 7.6% e bizneseve shprehen se përbën një problem të konsiderueshëm, duke e kaluar mesataren rajonale prej 7.1%. Ndërkohë, krimi në shoqëri si dhe licencimi dhe lejet e biznesit përbën problem vetëm për 5.5% të bizneseve të pyetura, duke u renditur nën mesataren e vendeve të tjera të rajonit. Në përfundim, rezulton se taksat e larta, informaliteti në ekonomi dhe konkurenca e padrejtë vijojnë të mbeten problemet kryesore në të cilat përballen bizneset shqiptare.